Shqipëria është më vasale se kur e Beogradit dhe të vjetë turp, të vjetë zor, kur shef se si qeveria jote bëhet një shtojës, një zëdhënse e qeverisë Beogradit. E një Beogradi i cili dëshmon armiqësi absolute ndaj shqiptarve. Po terrorizoj, thot serb. S'ka asnjë rast. Kanë ardh armiqët e Kadirovit nga Çeçenia në Mitrovic. Një njeri ky më i rrezikshmi në Europë pas Vladimir Putinit. Ky është Putin i vogël, po është po kaq agresiv, po kaq paranojak, po kaq shnjërzor.